O, diaspor, bre. Shë e ke qilë këtë tank, o Pablo? Tank. Bash tank, valla, shu kur për motori. Pa, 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 pa. Qa kemi bon këti në marë? Shumë për tjetë bo pif qo. Shu kur. A po thu dhe me vetin zi që lëshova në tokë? A bëhet njeri, gë? Kur? Mos thëj. Njeri kur, a më ker, Ah. ker po. Ah. Ah. Qa i ti bon këti motori? Es që shtot. S që shtaqet. Gronat kam janë tu. A i theshe që së ndrohen gronat, pa ja hek motorin. Qërë kujto? E vërtet. E, di që në komente i ki ata që nuk lojnë rahat, po Hë shyrë kënej tonë. Do më thënë, këtu puna me pasqyre nuk bëhet. Se tash ti thojnë komente, jo, e ja kishe bo, pa ja hek motorin, jo, ne, jo, ne. S'kom qef me punu me pasqyre, a ko mirë, ose ko mirë. Kur ta bëj, kom qef me bo një herë. Se për atë turonin që janë, që pesën që janë rrumë rrypin. Jo, pse ki qel ka shumë, s'ka nevoja në këne, kom qef me pa me sy, jo me pasqyre. Edhe me bo një herë. Jo piki ujë, jo s'piki ujë, jo rrypi i ka hi mirë, jo si ka hi mirë. Një herë bëhet e monton ditën e mirë. Që veç një sen, unë s'marr shumë vesh në kere, veç që disk e pas ka sa guma e goldyshit, komplet. Diski më i madh që ekziston më duket. RS6 e ka më të madhën, si janë të njëjtë. Zdi pa vlog veç zotit një muh tyje, Krejte. Se ki me qel, më duket këgja, po edhe ishallah e mshel, po e di që e mshel. E, për me mshel e kemi qel. Po. Hej, kështu që unë po të lonë të lirë, e ti KLM. veç vazhdo. Zdohna, se të ke bo... Ja ke një shumë thellë të hinë, ku e në fundit. O pif qo. O, pif qo. Ej, kalomina. Ciao, ej.